Mirëmëngjesi për gjithë ju kudo që ndodheni dhe po shoqëroni me Radio Televizionin e Kosovës. Mirë se po takohemi edhe në këtë mëngjes të fundjavës bashk, me nxënës përfaqësues të dy shkollave të tjera garuese që i bashkohen maratonës së garës son të përbashkët. E këtë edicion, përpara se të prezentoj nxënësit, më duhet ju them që e kemi të veçantë, sepse po ja bashkojmë radhës së aktiviteteve për vitin e Gjergjit, kësaj figure e të ndritur të kombit ton, për hir të 550 vjetorit të vdekjes së tij, të Gjergj Kastriotit Skënderbeut, edhe do të mundohemi që ta trajtojmë gjithë periudhën e tij të lavdishme bashkë me nxënësit, gjithashtu edhe me profesor doktor Jaja Drançollin, të cilin e kemi sot në studio. Por përpara se të realizojmë intervistën me të, mua më duhet ju them se kush janë skuadrat garuese sot. Me mua sot në studio kam kënaqësinë që të kem nxënësit që më vijnë nga Ferizaj dhe nga Gjakova. Skuadra kuqe pa dyshim që do të takojnë nxënësve nga Gjakova, që këta vijojnë mësimet në shkollën Selman Riza, dhe 4 më të dalluarit të përzgjedhur për 4 bloqet e garës janë Arti, Leonita, Driloni dhe Valdrini. Mirë se na erdhët sot. Ndërkaq nxënësit nga Ferizaj i kam në skuadrën me ngjyrën e verdhë. Këta janë të dalluarit e shkollës Gjon Sereqi të këtij qyteti dhe janë nxënësit Rezja, Erolli, Albioni dhe Zana. Mirë se na erdhët edhe ju. Në këndin letrar, sot kam 2 vajza përfaqësuese, nga Gjakova, nga shkolla Selman Riza, kam nxënësen e klasës së 7, Rinesa Syla. Japim një duar trokitje për mirëseardhje. Ndërkaq në anën tjetër, përfaqësuese shkollës Gjon Sereqi në këtë pjesë është nxënësja gjithashtu e klasës së 7, Valza Sadiku. Atë mirë po, duke mbrojtur atë dheun, a e mbronte edhe Europën. Më lartë u theksuar se kemi të bëjmë me ndeshjen më të madhe të dy qytetërimeve. Kjo ndeshje, si të thuash, është një déjà vu, një përsëritje nga koha e Aleksandrit të Madh. Aleksandri i Madh u ballafaqu me Persin, me shtetet aziatike. Edhe ai kori sukses vajti deri në Indi. Edhe Gjergj Kastrioti, si të thuash, është ndeshur, po gjithni nën ombredhen e arbërisë. Arbërisë, në atë kohë nuk kemi Shqipëri, nxënësit duhet të dinë se Shqipëria është një produkt i mavonshëm. Arbrit kanë jetuar në mesjet. Edhe për shembull në Itali, kur ka vdek Skënderbeu, kur ka psu arbëria, ata janë quajtur arbresh. Edhe në Zag, kur kanë shku, janë quajtur arbresh. Edhe në Dubrovnik janë quajtur arbresh. Pse? Në atë kohë ka ekzistu vetëm shteti i arbrit apelativi, do të thonë thënia ose koncepti, nocioni arbër. Këtë duhet ta kemi parasysh, mos gabojmë, edhe pse në historinë e popullit shqiptar ende bëhen gabime të tilla, po shkruajnë autorët jo profesionistë, edhe fëmijët binë në lajthitje, binë në gracka jo profesioniste. Do të thonë, kur flasim për Skënderbeun, duhet të dimë se kemi të bëjmë me arbërin, eventualisht një apelativ tjetër e pirin. Për arsye se piroja ishte ndër si ilir, e ne pasardhës të ilirëve, një ndër sundusit, zotrusit, trimat më të shquar të historisë botërore. Që njohëm sikur piroja je pirit në libra tanë. Ky emitante edhe dokët edhe zakonet të pirës, gjithnjë në funksion të asaj që pyesni ju në aspektin kombëtar. Do të thonë, çdo gjë ishte kombëtare. Madje kur kalon ai në Itali për ta ndihmuar aleatin e vet, Ferdinandin, të birin e Alfonsit, Alfonsi V i kishte ndihmuar bukur shumë Gjergj Kastriotin, ndryshe prej Venedikut që kërkonte hise vazhdimisht prej fitoreve të Skënderbeut, të grabiste sa më tepër, Napoli i ndihmon, si të themi në këtë terminologjinë fair play. Edhe tash ky shkon t'i ndihmon në një luftë të madhe kur kishte vdek Alfonsi, i biri i tij ishte dobësu, edhe sulmonin shtetet fqin atje, edhe ky shkon për të ndihmuar. Edhe mbretit të princit të Tarentit i kërcënohet me këto fjalë. Nëse u besohet kronikave tona,
këndej kanë kalu të parë tonë në krye me pirën, edhe nuk jo nda keq. Dhe me thonë, edhe ju do të humbisni, ashtu i drejtohet princit të Tarentit, edhe për një mend nga njej, po në atë kohë ne mund të themi me plot gojen se Italia ishte pothuajse shumë e vigjilente të shihte se si shkon situata. Për arsye se 80 kilometra ishin aty. Nëse pushtohet Shqipëria, me njerë do të dalin në Itali. Profesor, për hir të kohës, krejt në fund të kësaj interviste, me ca fjalë të shkurtra, na thuaj mendimin tuaj personal, sa mendoni që është marrë historia botërore me të bëmat e Skënderbeut dhe sa korrekte kanë qenë ato, dhe njëkohësisht shqiptarët si duhet ta trajtojnë këtë figurë të ndritur të popullit? Ashtu, është një pyetje shumë interesante. Edhe fëmijët mësojnë libra të tyre kanë një hapësirë komode për ku prezentohet Gjergj Kastrioti, bëmat, jeta, vepra, etjera, po kështu edhe francezët mësojnë, edhe anglezët mësojnë për Gjergj Kastriotin, madje edhe turqit mësojnë. Për arsye se dy sultanat e tyre më të mëdhej, Sultan Murati II edhe Fatiu Sultan Mehmeti II, ai që e kishte pushtu Konstantinopolin kishte telashe me Gjergj Kastriotin. Do të thonë, edhe ata e mësojnë. Do të thonë, jo vetëm fëmijët tonë të dashur, po edhe gjithë bota mëson për Gjergj Kastriotin Skënderbeun. Po edhe shkenca, institucionet e mëdha, për shembull Harvardi, Oxfordi, Cambridge, Sorbona, Roma, Venediku, Padova, Bologna, gjitha këto universitet i japin hapësin shumë të madhe Gjergj Kastriotit Skënderbeut, ndryshe prej nesh që kemi qenë të politizuar skajshmërisht, të flasim për komunizmin, tash të flasim për rezultatet demokratike etjera, kështu që Skënderbeu është i qelluar ma në fund që ja kemi kushtu këtë vjetë, edhe me fjalë tjera Skënderbeun e kemi kudo. Faleminderit shumë, profesor. Është privilegj dhe nder për ne që ky njeri me gjithë këto bëma e rezultate është i yni, ani pse të tjerët janë munduar me shekuj me vite të tëra që të na përvetsojnë atë. Faleminderit që ke qenë sot në këtë ditë fundjavë me ne në studio, ka qenë nder dhe privilegj për ne që jeni përgjigjur ftesës sonë. Ju faleminderit për ftesën. Kënaqësia gjithmonë është e jona. Unë shpresoj që të ketë qenë e këndshme dhe përmbajtësore pa dyshim gjithë kjo intervistë bashkë me profesor doktor Jaja Drançollin, e besoj që edhe nxënësit kanë qenë të vëmendshëm gjatë gjithë kohës, edhe ata nëse i kam të gatshëm, unë me një duar trokitje do të filloj me njëherë me bllokun e parë të garës me të dyja skuadra. Shpresoj që nxënësit t'i kenë mbajtur mend të dhënat e të thënat që realizuan bashkë me profesorin që patëm në studio, e tani po filloj me bllokun e parë të garës. Këtë javë po filloj me nxënësit në skuadrën e kuqe që këta më vinë nga Gjakova, nga shkolla Selma Neriza. Pyetja juaj e parë. Kruj o qyteti i bekuar, prite Skënderben, po vjen si plumb i shkruar të shpëtoj më mëdhen. Në 4 vargjet e veprës së Naimit, historia e Skënderbeut në 2 raste është përdorur epiteti. Ju pas sekondari duhet më thoni cilat fjalë janë epitete. Është i shkruar dhe i bekuar janë epitete. Sepse veçojnë një cilësi të objektit të palës që duam ta shquajnë dhe si të tilla përcaktojnë anën emocionale të poetit. 2 pikë të para për ju. Vazhdojmë me nxënësit nga shkolla Gjon Sereçi. Një rilindës shumë i njohur shqiptar me rastin e një vizite që i bëri Austrisë, vajti të shohë në Muzeun Belvedere në Vjenë armët e Skënderbeut. Me atë rast shkroi edhe këto vargje. Lumë ti moj Shqipëri, thash, armët e ti kur i pash, në Belvedere në Vjenë, si kur pash Skënderben. Na thoni kush i shkroi këto vargje? Ne mendojmë se autori këtyre vargjeve është Naim Frashëri. Është Bibili gjuhës shqipe Naim Frashëri.
Edhe publikun si duket e pas ka me informata të mjaftueshme, sepse akoma pa e thënë që është përgjigja e saktë, ata filluan Eduard Trokitën për t'ju dhënë 2 pikshin e merituar. Vazhdojmë me pyetjen e dytë për skuadrën e kuqe. Cili njohës i shkrimit të Shqipës më 1332 shkruante? Shqiptarët kanë një gjuhë krejt tjetër dhe të ndryshme nga latinishtja. Megjithatë, kanë alfabetin latin. Nën A, Marin Barleti, nën B, Skënderbeu, nën C, George Han, apo nën që Guillem Adae. Kush nga këta mendoni? Ne mendojmë se përgjigja e saktë është nën A, Marin Barleti. Ju mendoni se është Marin Barleti, por të shohim se ç'na mendojnë nxënësit përfaqësues të shkollës Gjon Sereqi në skuadrën e verdhë. Ne mendojmë se përgjigja e saktë është nën C, George Han. Por nuk është Marin Barleti, nuk është George Han, nuk është as Skënderbeu, është opsioni D, Guillem Adae. E mësojmë bashkë, Eduard Trokasin, edhe vazhdojmë pyetje. Skuadra e verdhë, pyetja juaj e dytë. 3 pushtetet kryesore në Republikën e Kosovës janë: nën A, komunat, parlamenti dhe legislativi; nën B, kushtetuta, parlamenti dhe gjyqësori; nën C, legislativi, ekzekutivi dhe gjyqësori; apo nën C, kushtetuta, gjykata dhe ekzekutivi. Na ka rënzilja, është koha që nxënësit na thonë përgjigje. Ne mendojmë se përgjigja e saktë është nën C, legislativi, ekzekutivi dhe gjyqësori. Janë pikërisht këto 3 pushtetet kryesore në Republikën tonë. Në pyetjet tuaja të treta dhe të fundit, sa i përket bllokut parë të garës, do të keni detyra logjike, edhe do të shohim nëse do të arrini të gjeni zgjidhjen adekuate që ne kërkojmë. Detyra logjike për skuadrën e kuqe është kjo. Në fotografi është paraqitur, do të thot, e keni një figurë, një diagram, bashkë me përqindjet që kemi dhënë në tekst. Sa kohë nxënësi kushton gjatë ditës? Do të thot, 24 orëshin e ka të ndarë në përqindje. Qëndrimit në shkollë 25%, mësimit 10%, aktiviteteve sportive 15% dhe aktiviteteve të tjera 20%. Ju keni 2 detyra të vogla që të duhet llogaritni dhe të më thoni sa kohë e shprehur në përqindje e kalon në gjumë dhe sa orë nxënësi i kalon në shkollë. Të parën do të më thoni përqindjen në opsionin A, ndërkaq në opsionin B orët e sakta. Dëgjojmë sekondarin, keni 30 sekonda kohë në dispozicion. Edhe skuadra në ndërkohë e verdha po mbledhin shënime, që në rast se nuk e gjejnë dot rezultatin, skuadra e kuqe marrin mendimin edhe nga ana e tyre. Na ka mbaruar koha mjaftueshme, i keni gjetur dhënat? Arti, Leonita, Driloni dhe Valdrini të gatshëm. Janë ca llogaritje të thjeshta që ju janë dashur t'i bëni për ta rëmbyer 2 pikshin që i takon kësaj pyetje. Ne mendojmë se përgjigja saktë është 7 orë e 20 minuta. Kurse në shkollë sa orë? Llogaritni, unë megjithatë e kam kërkuar në opsionin A vetëm numrin e përqindjes, ju jeni ndalur dhe keni zgjeruar më tepër detyrën, ka qenë 30%, që 30% 24 orëve kanë qenë këto 7.2 orët, që është në rregull, ju keni shkuar edhe më tutje se sa që duhet, kurse në opsionin B duhet më thoni sa orë, përqindjen e keni 25% në tekstin e detyrës, duhet të gjeni sa orë i bie 25% i 24 orëve, qereku. Qereku 24 shit. Hajde dhe pa llogaritje.
6 orë, po, me qenë se e kanë zgjatur më shumë se sa që duhet zgjidhje në opcionin A, kjo më dëshmon që natyrisht që do ta gjenin edhe 25% që e kanë të dhënë në detyrë. Keni 2 pikë të merituara dhe për t'ju bindur juve është se është plotësuar siç duhet 24 orëshi i nxënësit që ka pasur aktivitete të dhëna në detyrë, është se me qenë se kemi gjitha aktivitetet në detyrë që bëjnë 70%, i bie që nuk e kemi përshkruar këtë 30% e gjumit, dhe ai është 30% të kohës në gjumë, që i bie 7.2 orë. Dhe kur mbledhim këto orët edhe që rekshi 6 orë, i kemi 13.2 orë, edhe 10.8 të tjera që mbesin, i bie që është plotësuar 24 orëshi. Për gjithë ju që keni qenë gjatë gjithë kohës duke na ndjekur në rrjedhën që nga fillimi, do ta kuptoni se ç'thamë në këtë detyrë. Të tjerët që kanë filluar nga mesi do t'ju duket shumë e vështirë. 2 pikë të merituara edhe vazhdojmë me detyrën tjetër. Skuadra e verdhë. Plotëso fotografinë me numrat të cilët mungojnë, ashtu që të gjitha operacionet e kryera të jenë të sakta. Do duani dhe ju ca llogaritit të thjeshta matematikore me 30 sekonda kohë në dispozicion. Ja, ky është diagrami juaj. Ca mbledhje, ca zbritje do të na duhen për të gjetur numrat e duhur në këta drejtkëndshat e zbrazët. Shkojmë radhazi? 4.5 plus 2.7 është 7.2, pastaj 7.2 plus 1.9 bëjnë 9.1, 7.2 herë 3 bëjnë 21.6, edhe 21.6 plus 9.1 30.7. Edhe i kemi gjetur numrat adekuat në të 3 drejtkëndshat e zbrazët. 2 pikë edhe për juve. Ne këtu mbaruam me 3 pyetjet e bllokut të parë për të 3 skuadrat. I kanë pasur skuadrën e verdhë të pagabueshëm, prandaj kanë 6 pikë në bllokun e parë, ndërka skuadra e kuqe me një gabim të vetëm kanë 4 pikë sa i përket këtij blloku të garës. Përpara se të kalojmë në pyetjet e përbashkëta me tas dhe të shohim se kë do t'i kemi më të shkaftë këtë javë, unë juftoj që këtu në studio të ndiqni këngën për ty atë dhe që na e sjellin solistet Linda dhe Anisa, e që përcillen nga grupi i vajzave të shkollës Gjon Sereqi nga Ferizaj, që janë sot skuadra e verdhë. Vajzat që do të shoqërojnë 2 solistet janë Melisa, Olta, Artiola, Olsa, Orinola edhe Era, të cilat i presim me duar trokitje. Për ty adhe, ma të bukrën këng, me fuqin e kësaj zemre do këndoj. Për këto male, për këto fushat të gjana, për këtë vend ku sot i lumtur jetoj.
një ti viga Super kule nga so suhi e tufan Faleminderit dy solisteve Arlindës dhe Anisës dhe grupit të vajzave që i shoqëruan ato në këtë interpretim të mrekullueshëm të këngës për tyat dhe i përgëzoj vajzat bashkë me mësimdhënësën e tyre. E ne kthehemi tek pyetjet e përbashkëta me tast. Të gatshëm skuadrat? Japim një duart trokitje edhe shohim kush janë më të shtatë këtë javë. Pyetja e parë e përbashkët është kjo: sa motra kishte Skënderbeu dhe si quheshin ato? Presim kush do të shtyp tastin më shpejt. Sa po të gjeni përgjigjen, mund të shtypni tastin, nuk është e nevojshme që të prisni sekondarin gjerë në fund. Skuadra e kuqe kanë shtypur tastin, edhe skuadra e verdhë, por të parët janë nxënësit nga Gjakova. Ne mendojmë se Skënderbeu kishte 5 motra, dhe ato quheshin Mara, Jella, Angelina, Vlojka dhe Mamica. Përgjigja është plotësisht e saktë dhe meriton 2 pikë. Pyetja e dytë. Si quhet skulptori që realizoi monumentin e Skënderbeut që gjendet në Kruj, kurse kopja e tij stolis qendrën e Prishtinës? Presim kush do të shtyp tastin më shpejt. Ja tek i kemi këto 2 vepra të skulptorit. Kush janë më të shpejt? Skuadra e verdhë nga Ferizaj. Ne mendojmë se skulpturi i cili e realizoi monumentin e Skënderbeut që gjendet në Kruj quhet Janaç Paço. Që nga viti 1949 deri më 1959 punoi për monumentin Skënderbeu, që ju po e shihni në ekran, i vendosur ky në Kruj, që u përurua më 28 nëntor të vitit 1959, ndërkaq monumenti i Skënderbeut në Prishtinë u vu në sheshin e Prishtinës në vitin 2001. 2 pikë edhe për ju. E tani keni një detyrë logjike të përbashkët dhe është e tillë. Në një klasë, nëse nxënësit ulen nga 2 veta në çdo bankë, mbeten 7 vende të zbrasta. Ndërsa nëse ulen nga 1 në çdo bankë, 5 nxënës mbeten në këmbë. Duhet ta gjeni sa banka kishte klasa. Sekondarin edhe shohim se kush do të shtyp tastin më shpejt. Skuadra kuqe tashmë janë deklaruar të gatshëm që kanë gjetur numrin e bankave në klasë. Presim gjerë në fund nëse edhe skuadra e verdhë do ta shtyp tastin ose jo. Nëse nuk shtypin tastin, posa të fillojmë me përgjigjen e skuadrës së kuqe, nuk kalojmë nga e verdha, nuk e kanë shtypur tastin. Nxënësit e shkollës Selman Riza. Ne mendojmë se përgjigja është e saktë është 12 banka ka klasa. Klasa i ka 12 banka dhe kjo si rezultat që kur të thënat në tekstin e detyrës i shkruaj matematikisht do të kemi 2x minus 7 është e barabartë me x plus 5. Edhe kur kryejmë këto veprime të thjeshta matematikore, x-in a del 12 që ky tregon se kaq është numri i bankave në klasë. 2 pikë për skuadrën e kuqe dhe vazhdojmë pyetje. Detyra e radhës. Pas mësimit, në shkollë po zhvillohet një turne në futboll të vogël. Së pari u regjistruan 24 nxënës e pastaj edhe 35 të tjerë. 8 ekipe me numër të barabartë të anëtarëve janë të nevojshme për turneun. Edhe sa nxënës duhet të regjistrohen në turne në mënyrë që të formohen 8 ekipe. Shohim se kë kemi më të shkallë të herë në gjetjen e zgjidhjes së dur. Skuadra e verdhë tashmë kanë shtypur tastin, për hir korrekcisë presim gjerë në fund të sekondarit, nëse dhe skuadra e kuqe do ta shtyp ose jo tastin. Janë deklaruar edhe ata të gatshëm, skuadra e verdhë. Ne mendojmë se përgjigja e saktë është 5 nxënës, pasi që në fillim ka pasur 59 nxënës, edhe nëse i shtohen edhe 5 nxënës, atëherë totali i tyre është 64, edhe nëse ndohen në 8 grupe, atëherë do të jetë një numër atëherë do të ketë 8 grupe me nga 8 nxënës. Sepse 64 që është numri më i përafërt që plot pjesëtohet me numrin 8, prandaj duhet shtuar 5 nxënës të tjerë. E saktë përgjigje juaj.
Kemi edhe 2 pyetje të tjera të këtij bloku. A njihni ndonjë mënyrë për të orientuar ditën me anë të trupave qiellor? Skuadra e verdhë tashmë kanë shtypur tastin. Presin skuadrën e kuqe. Karënzilja i kam të ndezura dritat në të dyja tavolinat, por numri 1 u takon skuadrës së verdhë. Një mënyrë për të orientuar ditën me anë të trupave qiellor është me anë të diellit. Përcaktojmë ditën apo lindjen perëndimin me anë të diellit. Po natën, e dini? Po kështu vazhduam. Po dëgjojmë. Tashti hapim një gerë sa është 15 minuta. Mosim distancën sa është dielli me tokën edhe hapim këndin prafërsisht me gjesht. Nëse është këndi në shkolla, atëherë jemi në lindje, nëse është 180 jemi në perëndim. Si s'bënd na japë shpjegimin e kënaqemi kur kemi nxënës të tillë që janë të gatshëm për të na dhënë shpjegimet e duhura. Kalojmë tani në pjesën e natës. Në pjesën e natës orientohemi me anë të yllit të veriut, e cili është në yjsinë e Arushës së Madhe. Përgjigjja është plotësisht e saktë dhe meriton një pikë. Edhe një fare të fundit e keni për këtë blok. Gjarpri gjuan duke nuhatur si dhe duke shijuar aromat në ajër me anë të gjuhës. Cili organ e ndihmon gjarprin të analizojë aromat që e ndihmojnë të njohpren? Presim skuadrat. E kuqja kanë shtypur tastin, presim dhe të verdhën. Kanë shtypur tastin edhe skuadra e verdhë, por nxënësit nga Gjakova janë të parët. Ne mendojmë që përgjigjja e saktë është ashtu quajturi organi i Jakobsonit. Është pikërisht ky, e në botë ka parapërsisht 2500 specie gjarprinç, prej cilave 300 lloje janë helmuese. Ja ku e kemi këtë dokumentuar edhe me fotografinë që e keni nëpër ekranet tuaja përgjigjen e thënë nga nxënësi. 2 pikë edhe për skuadrën e kuqe. Në blokun e 3 do të shtjellojmë bashkë epokën e Skënderbeut këtë javë, por për para se të kalojmë tek ajo pjesë, unë në studio kam 2 nxënës të shkollës Selman Riza nga Gjakova, e që janë Brindon Marku, nxënës i klasës së 9 dhe Edonis Leniqi, nxënës i klasës së 8. Që këta të dy merren me robotikën dhe në kanë sjellur në studion ton ca M-pod që janë robot të vegjël, janë këta të dy që po shihni nëpër ekranet tuaja. Unë i ftoj ata këtu në studion mes, në skenë, dhe njëri nga ata do të më prezantoj ndërtimin e M-podit, ndërkaq tjetri do të më argumentoj punën e drejtë të M-podit që ata e kanë ndërtuar përmes 2 sfidave që i kanë realizuar bashkë. I presim Eduard Trokitje. Ashtu si që e prezentova, tani jam afër 2 nxënësve të shkollës Selman Riza nga Gjakova, që janë Brindoni dhe Edonisi, të cilët merren me robotikën. Me që i kemi 2 djemtë që merren me të njëjtën veprimtari, po e bëjmë kështu. Pjesën e parë të prezantimit të elementeve të përbërëse të M-podit, që është ky robot i vogël, do të na tregoj Brindoni, bashkë me specifikat e punës dhe me të arriturat që synohen të mbrihen me këtë M-pod, e më pastaj sfidat do të na i prezantoj Edonisi. Mboti si fillim ka pllakën Arduino, të cilat i ka të integruara motorët dhe sensorët e distancës dhe të ngjyrës. Mboti ka dhe shtëpinë e tij, i cili në të montohen të gjitha gjendet gjërat të cilat i nevojiten atij. Mboti përbëhet nga 2 robota. Mboti ka dhe 2 rrota, të cilat vendosen njëra në të majtë dhe njëra në të djathtë. Dhe ka senzorin ku në këtë i dhezën 2 dritat e kaltërta, ku tregon se dallon vetëm ngjyrën e kaltër dhe ngjyrën e bardhë. Edhe kur i bashkojmë gjithë këto elemente, do të thotë e fitojmë praktikisht një M-pod që duket i tillë si i montuar që e kemi këtu në studio, edhe cilat janë punët që mund t'i kryej ky M-pod. Mboti si fillim vjen i çmontuar dhe ne e montojmë. Ky M-bot përbëhet nga disa pjesë, është i përbërë nga bateritë, sensorët e distancës dhe sensorët e ngjyrës, motorët, rrotat e tjerë, por në këtë M-bot janë gjëra shtesë të cilat blehen atë ku mund të bëhet edhe ndonjë gjë tjetër me ta, por ne si fillim kemi vetëm sfidat. 2 janë sfidat që do t'i shohim e do t'na i demonstroj Edonisi.
Le ti përshkruaj me pak fjalë ato veprimtaritë që mund të kryen me anën e këtij. Sa i përsosur është praktikisht ky MPod cilin e keni montuar ju? Mboti për të punuar me të është i programuar me programin Scratch, i cili është i ndodhur edhe në kompjuter, lidhet me kablo dhe disa nga MPod-et e ri lidhen edhe me Bluetooth. Por sfida parë është vetëm ka për të hecur me një distancë dhe disa kthesa, kurse sfida dytë është ku ka për të ndjekur vetëm vijën e zezë dhe në fund i ka sensorët e distancës ku tregojnë se mboti duhet të ndalet në një distancë të caktuar. Se sa në rregull kemi qenë me punimin e gjithë këtyre elementeve në një tërësi në këtë MPod, të do të na e dëshmoj Edonisi, që do të na i demonstroj dy sfidat cilat i keni përgatitur ju të dy bashkarisht, edhe do të shohim sa kemi qenë rregull me gjithë procesin e punës. Jemi gati? Po japim një duar trokitje edhe po vazhdojmë me dy sfidat. Në fillim duhet ta lëshojmë. Presim derisa niset, ja nis. Mund të ketë probleme në ndriçimi, por përspasi që ai ndjek vetëm vijën e zezë. Edhe ndoshta kjo puna e reflektorëve pak po i prish punë. Ja, po e ndjek fare mirë. Roboti zgjuar nuk e ngatroi rrugën deri më tani. Të shohim a do ta ndalet aty tek numri 15 që është detyra e tij. Pikrisht në vendin e dyve. Faleminderit të dy juve edhe për gëzime për punën tuaj. Ne ju presim edhe herave të tjera në studion ton për të na prezantuar punë të tilla të shkëlqyeshme. Po i duar të përkasim fort edhe po vazhdojmë tutje në rrjetin. Faleminderit djemve për punën e tyre të shkëlqyeshme, si të mos kënaqemi kur kemi nxënës të tillë të përgatitur në fushat shkencore, në rubrikat e shkaktësisë, gjithashtu edhe në lëmi të tjera si kjo e robotikës kohëve të fundit e me këngë me valle nga më të bukurat. Tani është koha që të kthehemi në pjesën garuese, bashkë me nxënësit garues, të shtjellojmë bashkë epokën e lavdishme të Skënderbeut, që këtë detyrë kanë pasur gjatë gjithë kësaj jave ta përgatisin nxënësit bashkë me mësimdhënësit e tyre. Kemi filluar me skuadrën e kuqe, apo jo? Bllokun e parë? Prandaj le të jenë të parët nxënësit nga Ferizaj që parashtrojnë pyetjen e parë. Pyetja e parë është: cila ishte qendra më e rëndësishme anti-osmane? Cila ishte qendra më e rëndësishme anti-osmane? Presim sekondarin. Tani ma thuaj dhe njëherë përgjigjen, sepse për shkak të sekondarit nuk e di nëse është dëgjuar mirë përgjigja që më ke dhënë. Ne mendojmë se përgjigja saktë është Endrenia, pasi Osmanet deportuan në Evropë, kryeqendra e tyre u bë Endrenia. Të kënaqur skuadra e vet? Jo. Sepse? Sepse qendra më e rëndësishme anti-osmane ishte Principata e Kastriotëve, e cila shtri në krahinën e Motit dhe atë të Dibrës, me sundus Gjan Kastriotin. Dhe kufizojnë me djalit po të përgjigjen, të kthehemi ta dëgjojmë edhe ne, sepse në studio nuk po dëgjojmë dhe mirë për shpjegimet që po na jep. Vazhdo tutje, ta kuptojnë dhe skuadra e kuqe se ku gabuan. A bën të fillimi se Mundesh që nga fillimi, por drejtohu nga unë, mos e përsërit të njëjtin gabim. Tani po të dëgjojmë. Qendra më e rëndësishme anti-osmane ishte Principata e Kastriotëve, e cila shtrihej nga krahina e Dibrës në atë të Motit. Sundimtari i kësaj principate ishte Gjan Kastrioti. Dhe Principata e Kastriotëve kryeqendra. Dhe kufizojnë me unën e Dukagjinëve dhe atë të Arianitëve. Skuadra e kuqe, jemi këtu dhe për të mësuar bashkë, duar trokasim edhe dëgjojmë pyetjen tuaj të parë. Cila është pyetja juaj e parë? Kush po e parashtron pyetjen se po dëgjoj teksa po i drejtohen njëri tjetrit bëje ti? Si u quajt traktati që nënshkroi Skënderbeu me mbretin e Napolit? Si u quajt traktati që nënshkroi Skënderbeu me mbretin e Napolit? E presim sekondarin pas rënies së zilës, më japin nxënësit përgjigjen. Ne mendojmë se përgjigja kësaj pyetje është traktati i Gaetës. Është sisoj? Po pohojnë me kokë. 2 pikë për skuadrën e vet.
cila është pyetja juaj e dytë për këtë blok? Pyetja e tjetër është, kronisti Osman Bilishti me shkrimin e tij, çka përshkruante për Arbërin? Çka përshkruante me shkrimin e tij kronisti Bilisti për Arbërin? Hajde edhe një herë. Kronisti Osman Bilishti me shkrimin e tij, çka përshkruante për Arbërin ose për rrëmbimin e fëmijëve? Presim sekondarin, konsultoni, sepse sa herë që më shpejtojnë nxënësit për gjetur përgjigjen dhe kur janë sigurt, më ngatrohen. Është më mirë për ju që t'i keni në dispozicion këta sekondat, ju hi në punë. Po, tani mundeni. Ne mendojmë se përgjigjja saktë është kronisti Osman Bilishti kishte thënë se në Arbërinë në vitin 1831 dhe 32 kishte ndodhur një grabitje duke marrë djemë dhe vajza nga Arbëria. Po, ma bëna një herë vitin? Vitin? 1831 dhe 1432. 1431, 1432. Po, ama... Ç'po kërkoni më shumë ju? A devesh me shtu. Çka shtojnë? Me shkrimin e tij... Mos ma thuaj përgjigjen. Mos ma thuaj përgjigjen, por t'rregoj çfarë po kërkon. Megjithëse informacionin që e kanë dhënë është i saktë. Po, është i saktë. Okej, hajde, po dëgjojmë, në rregull, po dëgjojmë çfarë po dëshiron ta plotësosh, por i kanë 2 pikët skuadra e kuqe. Po dëgjojmë. Kronisti Osman Bilishti me shkrimin e tij përshkruante sipas tij në 1431-1432 Osmanët u nisën për në Arbëri dhe aty plaçketën, shkatruan fshotra të tëra dhe grabetën shumë djemë dhe vojza të bukur. Siç na tha dhe djali, por jo kështu fjalë për fjalë, se nuk i mbajmë mend gjithë ne kështu fjalë për fjalë tekstet shkollore. Ne pas keni thënë të kompletuar përgjigjen, i keni 2 pikë të merituara. Sa i leqar po mundon të mbën edhe këta më dalluarit e shkollave, këto pikët po na bëjmë problem. Hajde pyetja juaj e dytë, skuadra e kuqe. Çka u vendos në kuvendin e Lezhës dhe kur u mbajt? Çka u vendos në kuvendin e Lezhës dhe kur u mbajt? Pas kësaj pyetje do të dëgjojmë poezitë që i kanë shkruar Rinesa dhe Valza. Ne mendojmë se përgjigjja kësaj pyetje është Kuvendi i Lezhës u mbajt më 2 mars 1444 dhe 3 vendimet kryesore të Kuvendit të Lezhës ishin këto: beslidhja arbërore, formimi një ushtrie të përbashkët në komandant Gjergj Kastriotin apo Skënderbejon dhe gjithashtu krijimi një orke të përbashkët me qëllim që të përballojnë shpenzimet e luftës. Skuadra e kuqe thonë që përgjigja është plotësisht së saktë e unë u dhash 2 pikët e merituara të kësaj pyetjeje. Është koha, si që thash, për 2 poezit që ne i kanë shkruar Rinesa dhe Valza. E dëgjojmë të parën poezit të nxënësës së klasës së 7, që kjo është Rinesa Sylla, që përfaqëson skuadrën e kuqe, shkollën Selman Riza nga Gjakova. E ka mikrofonin, le ta marr nga antarët e juris, ne po japim një duar trokitje si fillim asaj për kurajo, edhe po e dëgjojmë poezin. Mund të ulesh nëse ke më të lehtë. Gjergj Kastriot Skënderbeu. Në rregull, jemi mikrofonin, në rregull jemi vazhdo. Trim e fisnik i Shqipërisë, me shpatën e dorë, e solle diellin e lirisë. Skënderbeu, simboli fuqisë, epoka më lavdishme e historisë, për liri e pavarësi. Me pamjen madhështore, gjithmonë frikën armikut jashtove, kundër osmanëve luftove, gjithmonë në luftëra i pari betejën e fitove. Në histori, gjithmonë je dalluar, emri yt në mendjen tonë asnjëherë s'u shua. Faleminderit Rinesës, duket sikur i ka përdorur mjaft mirë të dhënat që i than bashkë me profesorin, ndërkaq për interpretimin dhe për të tjerat, do ta dëgjojmë antarën e juris, por pas poezisë së Valzës Sadikut, nxënëse kjo e klasës së 7 në shkollën Gjon Sereqi në Feriza. I japim edhe asaj një duar trokitje. Mund të fillosh, jemi në rregull. Portreti Në rregull është, në rregull. Portreti Skënderbeu. Gjergj Kastrioti. Trimi Skënderbeu. Shqipërinë e mbante për më mëdhej.
Grada saraje nuk I përfili kur. Griti në kruj, shqiponje me flamur. Në thundrën e kalit, toka ushtonte. Hipur mbi të, lirin me sy, a I shikante. Me majën në shpatës, shkroi historin, me përkënarën, bikok, thuri lavdin. Se që fluturoi liris shqiponja krenare, u kthye me madhë në foljenet të pareve. Blodhi prisat e mbar Shqipëris në kuvendin e bashkuar të Arbëris. Me ujën e bekuar spërkati gjua e dhe. Në themilët e të pareve griti lirin. 550 vjetë kaluan, lavdin e ti sheku nuk e shuan. Faleminderit shumë. Unë I kaloj fjalën për vlerësime zonjës Shevqete Gosalci, profesoreshe shkencave politike, veprimtare, poete, ish luftëtare UÇK-s dhe njëherit zonja që rëmbeu vendin çmimin e parë me poezin kushtuar 550 vjetorit të rënjes së Skënderbeut në Kosovë e në Maqedoni. Vlerësimi juaj. I përgëzoj të dy skuadrat, nxënësit e të dy shkollave për kreativitetin, si dhe për performancat e shkëlqyera që treguan sot në KUIZI-123 Fillo dhe para një audience shumë të gjerë të Radio Televizionit të Kosovës. Poezia që ka shkruar vajza nga shkolla Selman Riza ishte një poezi epike, e cila diti ti harmonizoj dhe ti familjarizoj elementet që e bëjnë poezin. Ajo spikati edhe me disa epitete që I nxori për figurën e Gjergj Kastriotit Skënderbeut, arriti të transmetoj tek lexuesi, tek shikuesi ndjesinë e saj përmes vargëzimit dhe e përgëzoj shumë. Po vajzën tjetër? Po ashtu edhe vajza nga shkolla Gjon Serreqi bëri një harmonizim dhe një renditje të bëmave të Skënderbeut, sepse siç dihet Gjergj Kastrioti Skënderbeu nuk luftoi vetëm për shqiptarët dhe Shqipërinë, por luftoi dhe I doli në mbrojtje gjithë popujve të Evropës. Ajo është një poezi epiko-lirike, e cila shpërfaq edhe një dimension të figurës madhore të Gjergj Kastriotit, në këtë rast humanizmin dhe vlerën e lirisë, do me thonë universalitetin e lirisë nxori në pa, dhe vërtet është kënaqësi të dëgjosh poezitë të tilla nga nxënës të kësaj moshe. Dhe unë I vlerësoj të dy nxënëset me nga 2 pikë. Të dyja vajzat me nga 2 pikë për poezitë që kanë shkruar në kohën sa I kemi pasur në studio. Këta nxënës në një të ardhme të afërt me këtë talent që po tregojnë, do të jenë emra të spikatur, ashtu siç po bëjnë edhe të rinj tanë gjithandej botës në sport, në art, në shkencë, pse jo dhe të përmenden në letërsi e në poezi. Për këtë nuk dyshojmë as pak. Faleminderit. Nga ky quiz kanë dalë emra të shtuar në lëmi të ndryshme. Faleminderit që keni qenë sot me ne. Dhe po ashtu ishte 110 vjetori I Kongresit të Manastirit, Kongresit të Gjuhës sonë të bukur shqipe, prandaj besoj që do të punojnë dhe do të studiojnë më shumë që të flasin sa më bukur gjuhën tonë të bukur dhe të shkruajnë sa më sakt. Kështu që të kemi cilësi, të kemi ngritje të cilësisë arsimit. Faleminderit, të tillë mundohemi edhe të reflektojmë përmes këtij emisioni, e pas kemi vit të jubileve këtë vitin e si vjetëm, për vjetore gjithandej, e është koha tani të vazhdojmë me detyrën logjike të bllokut të 4 e përbashkët për të dyja skuadrat, rregullat po të njëjta sikurse edhe në rrjedhën e bllokut të 2 të garës. Të gatshëm nxënësit? Makina prodhon 100 copë të një produkti në minutë. Nëse 24 copë të produkteve mund të vendosen në një kuti, sa kuti do t'i mbush makina brenda një ore? Skuadra verë tashmë kanë shtypur tastin, presin për hir të korrektësisë gjerë në fund të sekondarit.
esim nëse edhe nxënësit nga shkolla Selman Riza do të gjejnë numrin e saktë të kutive që kërkohen. Ka mbaruar sekondari, skuadra e kuqe nuk e kanë shtypur tastin, prandaj fjalën i japim nxënësve në skuadrën e verdhë. Ne mendojmë se përgjigjja e saktë është 250 kuti brenda një ore, pasi që ora ka 60 minuta dhe nëse 100 kuti i mbushin për 1 minutë, atëherë brenda një ore do të kemi 6.000 të tilla. Dhe nëse ndohen në 24 pjesë, do me thënë pjesëtohen me 24 dhe na jep numrin 250. Plotësisht e saktë zgjidhja e detyrës. Mbarua me 4 bloqet e garës. Ne shpresoj të kenë mbaruar punën edhe Andja dhe gjithashtu Odesa. Andja Arifi është nxënëse klasës së 9 që përfaqëson shkollën Selman Riza nga Gjakova në këndin e artit figurativ, ndërka që Odesa Govori, po ashtu nxënëse klasës së 9, përfaqëson shkollën Gjon Sereqi nga Ferizaj. Unë i luz vajzat që tashmë të ngrihen nga kariget, të na i lënë të shohim punimet e tyre, të cilat do të na i vlerësoj masteri pikturës profesor Faton Aliu. Normalisht që punimet do të vlerësohen për aq sa kanë arritur në kohë vajzat të realizojnë ato. Profesor, fjala juaj, nuk e di nëse i kemi të fokusuara me kamerë, le të ngrihen vajzat nga kariget, të largohen kariget që të dy punimet shumë të bukura ta shohin edhe ata që po na ndjekin përmes radio televizionit të Kosovës. Largohen nga punimet. Jeni në rregull tani? Punimi janë Andjas, punoni mas parë tek piktura jo të tematika, pjesa e mbrapavis me atë koloritin dhe valerin, dhe me atë dritën e mbrapavis për qëndron bukur. Ka drita vendos pastaj tematikën që është Skënderbeu në kali atje tek drita që po lidh me mbrapavin, kështu që si tërësi i meriton 2 pikë. Kurse te Odesa ka elemente ka gjatë shumë të mira, sepse proporcionet e trupit të njeriu, siç është rasti i Skënderbeut, ka ditur të vendos shumë bukur, pa ato shkurtesat e duarve që vendoset, që është ka problem për moshën e tyre, sigurisht e materializimi i kalit dhe proporcioni i Skënderbeut në raport me kalin po që të ranë shumë bukur, kështu që urime 2 pikë. Urime për të dyja vajzat, e tani le ta themi rezultatin që e kemi mbledhur radhazi duke filluar nga bloku i parë gjerë në këtë moment me të dyja skuadrat. Skuadra e kuqe sot kanë qenë përfaqësues të shkollës Selman Riza nga Gjakova. Arti, Leonita, Driloni dhe Valdrini në blokun e parë, duke pasur një gabim të vetëm, kanë 4 pikë. Në blokun e dytë, 6 pikë, 3 herë më janë përgjigjur drejt dhe të parët në blokun e dytë garës. Në blokun e tretë kanë dhënë një përgjigje të saktë e një të gabuar, prandaj kanë 2 pikë. Në blokun e katërt nuk kanë shtypur tastin dhe nuk kanë pikë. Kur mbledhim 4, 6 dhe 2, kanë 12 pikë për 4 bloqet e garës, shtojmë 2 pikë nga poezia dhe 2 nga punimi në artin figurativ, për sot në total kanë 16 pikë. Urime. Ndërsa në anën tjetër kanë qenë nxënësit e dalluar të shkollës Gjon Sereqi nga Ferizaj, Rezja, Erolli, Albioni dhe Zana. Në blokun e partë pagabueshëm, 6 pikë. Në të dytin 3 herë janë përgjigjur të parët dhe më kanë dhënë përgjigje të sakta, prandaj kanë 6 pikë. Në të tretin 2 përgjigje të sakta të parashtruara në pyetjet nga skuadra e kuqe, 4 pikë. Blokun e 4 të shpejt në gjetjen e numrit të kutive, prandaj kanë 2 pikë. Për 4 bloqet e garës kanë në total 18 pikë. 2 pikë nga poezia, 2 nga punimi në artin figurativ, 22 pikë të merituara. Urime për ju. Faleminderit nxënësve përfaqësues të të dyja shkollave, faleminderit shumë mësimdhënësve që kanë punuar me nxënësit, i kanë pasur të mrekullueshëm që të dyja skuadrat. Skuadrën e kuqe ju presim sezonave të tjerë, vazhdoni të jeni po kaq të mirë me mësimet, siç keni qenë sot, të saktë, korrekt, të pagabueshëm dhe shumë të qetë dhe të sigurt në përgjigjet që më keni dhënë. Ndërkaq skuadrës së verdhë vazhdoni tuti ju presim në rrethin e 2 të garës me nxënësit e shkollave të tjera që gjithashtu kanë fituar të drejtën, sikurse edhe ju sot për të qenë pjesë e rrethit të dytë. Mirupafshim javën e ardhshme, suksese, javë të mbarë për të gjithë.